Mirë se keni ardhur në bibliotekë. Unë ju prezentova ndërkaq autorin për cilin do të flasim sonte dhe librin e tij Nomeja e largët që sapo ka dalë në treg. Është fjala pra për Faik Ballancën. Është një ndër autorët më interesant të fillimit të gjysmës së dytë të shekullit të 20. Është një autor në fakt që premtoi shumë, por nuk e mbajti fjalën sepse i ku shumë shpejt nga bota e gjallëve. Ndërsa ai jetonte, botoi plot 6 libra, të gjithë vëllime me tregime dhe novela, ndërsa romani i tij i parë dhe i vetëm nuk arriti të botojë në kohën që ai jetonte, u botua pas vdekjes, u botua rreth 10 vjet pas vdekjes. Ndërkaq, i njëjti roman, pra Nomeja e largët, është ribotuar tashmë i plot në kujdesin e të bijës Erinda Ballancës, e cila është dhjetuar ai me personin në bibliotekë. Zonja Ballanca, më mbrëma dhe mirë se keni ardhur në studio. Mirë mbrëma, e nderuar që jam këtu. Le të fillojmë të diskutojmë për librin, për një histori që nuk ka shumë lidhje me interpretimin apo shpjegimin e brëndis, e subjektit, e personazheve, e ngjarjeve. Libri në momentin që ka dal, është shkruar pra nga autori, nuk është pranuar të botohet, është refuzuar. Dhe në fakt ju keni cituar Kadaren në libër, i cili thotë: "Romani Nomeja e largët i Faik Ballancës më pëlqeu. Asnjë nga akuzat që i bën redaksia nuk qëndrojnë. Ky është romani i tij i parë dhe çuditem se si ka mundur të realizojë një strukturë kompozicionale të tillë, sa të vështirë, aq dhe moderne." Është një vlerësim pra. Por në këtë moment do ta lëmë një anë vlerësimin dhe do të qëndrojmë tek akuzat që përmenden. Për çfarë akuzash bëhet fjalë? Në kohën në të cilën u dërgua për herë të parë, sepse romani ka vajtur dy herë për të parë në redaksi, në kohën në të cilën ai u dërgua për herë të parë, ishte një roman i cili nuk ishte në linjën e romaneve të përgjithshme të asaj kohe, apo të tematikave të përgjithshme të asaj kohe. Më duhet të them që unë si një lexuese, dhe unë nuk kam një njerëz që merrem me letërsi, po si një lexuese e rregullt, kam vënë re se të tëra temat të cilat prekte babi im kanë qenë jashtëzakonisht shumë tema moderne, tema nga jeta e përditshme, nuk ka pasur në to heroin e periudhës së realizmit socialist, sigurisht që ka qenë letërsi e asaj periudhe, letërsi realiste në pjesën e saj, të themi në 90% të saj, por gjithsesi ka prekur, ka pasur karaktere shumë interesante, kapte elementet e njeriu të thjeshtë, i sillte të tëra ngjarjet apo të themi të gonte ngjarje të cilat shikoni një këndvështrim tërësisht tjetër nga ai këndvështrimi i zakonshëm që ishin mësuar që të tejçonte frymën e romaneve të realizmit socialist. Dhe në këtë kuptim unë mendoj se duke qenë se ky roman ka pasur një strukturë shumë të veçantë, duke pasur një historik ose themi një histori e cila tregohet në kohën e sotme dhe në të janë të ndërfutura shumë histori të një periudhe të mëparshme, të ndara në nën krah, të cilët se do thua sjellin dhe evokojnë në kohë shkaqet arsyet se pse po ndodhnin apo pse personazhet silleshin në veten e parë në kohën e sotme ashtu siç po silleshin, siç po i tregonte autori, ka qenë një nga ato arsye të cilat e ka bërë romanin të rësisht të pazakont për atë kohë. Dhe gjithmonë gjë e parë që neve kemi mendojun edhe sot, jo vetëm në atë kohë, një gjë e cila nuk ishte në linjë me frymën e kohës, krijonte një lloj dyzimi. Mund shikohej si modernizëm, mund shikohej që pse ky nuk e ka frymën që duhet të ketë pikërisht romani në atë kohë. Dhe sigurisht babi ka qenë dhe shumë i ri në atë kohë, ai kur ai ka mbaruar romanin, s'ka qenë as 30 vjeç dhe kur e ka çuar për botim ka qenë në një moshë shumë të njohur. Mendojes dhe ne se si do të ishte një i ri sot në moshën 30 vjeçare, të futej në atë kohë në botimet e një romani, pra në ose të themi në listën e atyre shkrimtarëve të cilët ishin të aftë të bënin romane për atë kohë. Duhet ta mendojmë të gjithën në këtë situatë. Por ajo që realisht, si të thuash, nuk u pëlqye në atë kohë ishte ai që ata i quajnë personazhi kryesor i librit, që është Bendoja, apo që në logjikën time, ashtu siç e lexoj unë sot letërsinë, ai roman nuk ka një personazh kryesor, ka shumë personazhe të cilët secili tregon, të themi, është ngjarja kryesore, është ajo që ai ka dashur të jap kryesore dhe të gjithë personazhet janë në varësi të kësaj ngjarjeje pa pasur një personazh kryesor në të, që është pikërisht ky personi i cili ka humbur kujtesën, që është një person që nuk di dhe vetë çfarë është, çfarë do, ti vetëm që do të krijoj familje dhe të themi të mblidhet në këtë
të mblidhet në fshat. Pra kritika është kritika ka qenë për lojën e personazhit, pra personazhit të cilit një personazh pa memorie. Kjo ishte një nga gjërat që njeriu, si që ka kjo gjë pa memorie, një nga gjërat kryesore të realizmit socialist ishte memoria e fortë e çdo gjëje dhe ky pas ka humbur memorien. Pra, në fakt ju thoni që sipas konvershimit tuaj nuk është personazhi kryesor, po nëse nuk do të përdorim këtë term, do të përdorim diçka tjetër, në fakt është boshti i librit, është qendron në boshtin e librit rreth së cilit pastaj sillen ose justifikohen personazhet e tjerë ose qëndrimet ose ngjarjet që thuan. Ndaj po është mund ta konsiderojmë një personazh të tillë dhe të kritikosh veprën për personazhin qendror, do të thotë që të duhet autori i duhet ta përmbys konkretisht. Po. Çfarë ndryshime është ka tentuar të bëj babai juaj duke pretenduar që të arriçoj sërish në shtëpi botuese. Duke qenë se këto nuk ishin qendrore, pra këto ndryshime, domethënë nuk ishin një pjesë e madhe atyre, nuk ishin qendrore të themi apo të qëndrueshme për efekt asaj që kishte në thelb letërsia në gjykimin tim edhe në atë kohë, është menduar që babi do ta ripunonte përsëri duke futur pak më tepër frymën që duhet kishte gjithmonë një sekretar partie që do të ishte një frymë pozitive, me element pozitiv që është në libër, në versionin që neve kemi, por gjithsesi është një në gjykimin tim është një sekretar partie të rësisht jo konvencional i kohës, pra më tepër një njerëz nuk është një njerëz i cili ka karakteristika pozitive, por që gjithsesi është një nga ata, domethënë banorët. Dhe më tepër ai nuk është shumë i pranishëm. Dhe ajë më tepër me funksionin e tij si sekretar partie nuk është pothuajse. Pa nuk është, nuk është tërësisht, por gjithsesi kjo pra ky është një element që Faik Ballanca e ka futur më pas për të siguruar votimin në libër. Kjo ka qenë, domethënë ky ka qenë një element që ka dhënë më shumë peshë, të themi, këtij lloj personazhi. Unë nuk di të them nëse ai personazh nuk ka ekzistuar përpara, sepse unë nuk e kam versionin e parë i cili ka qenë. Kuptohet në atë kohë asnjë se mendonte të mbante të tëra versionet e tekstit dhe babi ka qenë gjallë kur domethënë mund të ketë këtë hedhur dhe ai vet, nuk është se unë e kam një version të tillë apo nuk kam bërë ndonjëherë ndonjë punë krahasimore për të parë versionin e parë me versionin e dytë, por më tepër se çdo gjë ishte ky fakti një njeriu i cili kishte humbur memorien dhe memoria duhet ishte e gjallë për efekt të dogmave të asaj kohe, duhet ishte një memorie e gjallë dhe duhet ishte kundër personazhit të huaj, të duhet ishte një personazh negativ. Pra, Bentoja në fund të ditës nuk është një personazh negativ. Dhe ndërkohë i huaj duhet ishte domosdoshmërisht një personazh negativ në për sa i përket të këmbështrimit të kohës. Dhe kjo është ajo që realisht mua më ka bërë, domethënë të mendoj që në pjesën më të madhe të romanit, të gjithë njerëzit vjen keq për të. Edhe njerëzve, edhe domethënë pavarësisht mos pranimit, do të hym pastaj më vonë në detaje për të folur për Bendon, i cili është një personazh shumë original, është vërtet interesant. Le të flasim sërish për historikun e botimeve të këtij libri, të pamundësisë për të botuar dhe pastaj të shfaqjes. Libri në të vërtetë është botuar për të parë në vitin 1989. Pra pas vdekjes së autorit, autori nuk mundi ta botonte sa ishte gjallë. Si ndodhi botimi në këtë kohë? Unë kuptoj që diktatura ishte duke u rrëzuar në atë moment, por ndoshta dikush duhet kujtohej, dikush duhet kujdesej të merrej me botimin, me redaktimin e librit dhe pastaj çfarë ndryshimesh ka nga libri i botuar në librin në variantet që autori çoi në shtëpi botuese. Atëherë, sigurisht që me kalimin e kohës, edhe ky brezi që në vitin 67 në të cilin babi ka vdekur ishte 32 vjeçar, me kalimin e kohës, pas 10 viteve, këta njerëz që ishin të themi brezi i ri, erdhën dhe u poqën dhe erdhën dhe u bën ata që cilët merrnin ose të themi kishin drejtimin e letërsisë në atë kohë. Dhe në po flasim domethënë nga 77-a në 89-të, në vitin në të cilin është botuar romani. Unë e mbaj mend si një vajzë vogël këtë faktin që do botohet, ndoshta do botohet. Ishte një si një nga ato prralla që tregoheshin në shpinë. Mua më dukej pothuajse e pamundur sepse mendoja gjithmonë që nëse njeriu nuk është prezant vetë të shtyjë atë çështjen e vet, është shumë e vështirë që gjërat të lihen në dorë të tjerëve. Plus që ne nuk kishim në familje ndonjë person i cili të merrej me letërsinë atko. Dhe kjo çështja e romanit të pabotuar të babit ishte edhe një si peng i madh në familje që fakti që aty nuk ju, domethënë ka qenë një nga ato pengjet që pse të mos i botohet, sepse romani ishte vërtet një roman shumë i mirë. Dhe kur ai është botuar, ka qenë fillimisht nisma dhe iniciativa e mikut shumë të mirë të Timeti Pandelikoçi, i cili me emrin e tij letrar Sazangoliku,
ai ka qenë gjithmonë një shtys e jashtëzakonshme. Do të thënë një njerëj që unë vërtet e kam menduar shumë herë nëse mund të ketë njeriu një mik të tillë, një shok që ta ndjek në të gjitha, edhe kur nuk është, edhe kur nuk është për 20 apo për 30 vjet, ai përsëri është aty dhe është aty gjallë për të, sikur të ishte edhe i madh gjallë dhe ka qenë ndikimi i tij që e çonte vazhdimisht këtë çështje, domethënë ashtu si dhe mua sot, më vjen vazhdimisht. Pra ai gjatë gjithë kohës është kujdesur që ta mundësonte botimin. Po, gjatë gjithë kohës ai e ka çelur këtë temë, sepse çështja që duhet të riçelet, të rihidhet edhe një herë në diskutim, se mund të thoshin të tërë edhe miqtë e tjerë të tipit Romisha gjithashtu, se në atë kohë ka qenë ai që është marrë me botimin. Në atë kohë mund të thoshim po shumë mirë, po si su botuaj vepra faj, po ta shikojmë a botohet tani, të bëjmë dhe një recenz. Ne kaq do shkrimë ndërkaq ishte në shtëpi botuese apo e kishte atëri, ne kishim në shtëpi, neve kishim në shtëpi sepse ai ishte kthyer, nuk ishte më në shtëpi botuese, ato e kthyen edhe për herë të dytë romanin dhe thë, domethënë do bëjmë ca korrigjime mendoj të vogla, apo babi nuk ishte më shpresë të themi, të paktën siç më thonë në familje që ai realisht do të botohej, pavarësisht se sigurisht mund shikonte përpara sepse ndërkohë gjërat të tjera ishin botuar tregime të tjera në ndërkohë punë të tjera që ai kishte bër dhe ishte duke, domethënë, materiali ishte në shtëpi që neve e kishim. Dhe në atë kohë ka qenë pikërisht insistimi, mendoj unë, i Dagjupandit, si i them unë. Dhe më tej ai ka vajtur dhe ka folur në shtëpinë botuese me Piromishën dhe me Iskra Thomon, që në atë kohë ishin në shtëpinë botuese në Imfrashëri dhe u nis, pra u rifut edhe një herë, ripan edhe një herë romanin në sytë e kohës të pas 12 vjetëve, që kuptoj situata kishte ndryshuar. Dhe në atë kohë kemi marrë edhe disa, do të thënë, janë bërë edhe disa recenza, të cilat kanë bërë disa korrigjime në gjykimin. Në atë kohë neve kur u botua romanin nuk na u dukën fare thelbësore, dhe as si mendoj njerëj, tham sa mirë, shqyr, do të thënë ishte një të themi rihedhje në treg, asaj letërsie shumë të rëndësishme. E keni fjalën për recenza që janë botuar në media pas botimit, pas daljes së librit? Jo, ishte fjala për recenzën përpara se sa të bëj. Sigurisht më njëherë kur doli atë romani ka pasur një hon shumë të madh dhe janë botuar një sër recenzash në mënyrë të vazhdueshme për romanin, sepse vërtet të tërë ata që kishin qenë, të themi, kolegët e tij shkrimtar, shumë të rinë atë kohë dhe pothuajse asnjëri prej tyre me një roman në atë moshë, e shikonin të gjithë si më të talentuarin e brezit të tyre, me një dashamirësi të jashtëzakonshme e cila vjen jo vetëm për karakterin e tij siç ma tregojnë mua, se më kam qenë shumë e vogël kur ai ka vdekur, por edhe për faktin se ai vërtet ka qenë një njerëz i drejtë, me një talent të jashtëzakonshëm dhe me shpirt shumë të madh. Domethënë ka qenë gjithmonë një njerëz i cili realisht nuk kishte lidhje me kulisat, nuk u bënte njerëzve keq, vetëm nëse mund t'i ndihmonte dhe me një zemër jashtëzakonisht shumë të madhe. Dhe për këtë shkak, them të tërë kanë qenë shumë dashamirës në pjesën ata që kanë qenë realisht njerëz që kanë vlerësuar dhe që kanë njohur babin dhe kështu bëhet atë rebotimi. Nomea e largët, pra, në momentin që u botua është mirëpritur. Është mirëpritur shumë, është mirëpritur jashtëzakonisht shumë dhe pati një tirazh 10.000 kopje, që nuk është një tirazh i vogël. Ju përmendët një shprehje që duhet të qëndrojë, është një thelb të intervistës sonë, siç më kanë thënë, sepse në fakt ju keni qenë shumë e vogël dhe këtu do ta bazojmë bisedën tonë në të thënit e të tjerëve, në bisedat që keni bërë me prindrit, me maman, me gjyshrit, me kolegët, shokët, miqtë e babait, me Pandelikoçin dhe shumë të tjerë. Dhe kështu këtë përgjigje presë të me jepni dhe nga pyetja që do t'ju bëj tani. Do flasim konkretisht për strukturën e romanit, për kompozicionin e romanit. Sot, i lexuar sot ky libër, ndihet që nuk është një roman klasik, pra një mënyrë klasike e shkruar të romanit. Sot është një nga eksperimentet që ndoshta shumë shkrimtarë bëjnë në kohën që është botuar në vitet 70, shumë larë prej këndej. Aji ndoshta ka qenë një nga të rallat eksperimente. Qëfar dini ju në lidhje me konceptin e faik balancës për kalëpin ku duhet hidhej letërsia proza i gjatë? Sa herë që diskutohet në lidhje me këtë çështje, unë mendoj se i mat nuk ka ardhur rastësisht, të themi, ky talent i tij nuk ka qenë një talent rastësor. Dhe për shkak të një familjeje e cila ka qenë lidhur fort me librin, domethënë ai ka pasur një kulturë të jashtëzakonshme, ka qenë domethënë një person i cili që në vogël lexonte pafund, lexonte pafund, i përpinte librat.
dhe kjo vjen të themi në traditë nga gjyshi im. Im gjysh ka qenë një njerëz që gjithashtu ka një bibliotekë zakonisht shumë pasur dhe ai me shumë gjuhë huaja, me libra të cilat në bibliotekën tonë ishin dhe nuk kishin asnjë vend tjetër. Pra, një njerëz i cili ka pasur një kulturë të gjerë, një kulturë e cila mendoj së bashku me talentin e tij, e bëri atë që të kishte të kërkon të risi për saj përket të themi tal, asaj që aje konsideron të si gjën e ti më të vyër që ishte shkrimtaria. Mendoj, dhe kjo është një nga gjërat të cilat unë e them, mendoj duke analizuar gjërat tashmë, do me thënë që nga kjo kohë, mendoj që aji donte të sillte një erë të re në letërsi. Jo si duke, do me thënë, jo për saj përket faktit se do donte se zbën të sillte gjërat të reja për ta pasur atë qëllim në vetvete. Por ai shikonte se kishte vend në letërsinë shqiptare, në gjykimin tim, për të sjellë romane të një lloji të ri, të cilat tregonin pikërisht njerëzit e thjeshtë, të cilat fakte dhe ngjarje dhe rrethana, të cilat bëheshin të magjishme nëpërmjet letërsisë dhe nëpërmjet të shkruarit që ai kishte. Pra doni të thoni që në mënyrë të qëllimshme ai donte të dilte nga kornizat, nga mënyra se si shkruhej në atë kohë. Nuk e di nëse ai e ka pasur qëllim në vetvete kundrejt realizmit socialist. Mm-hmm. U mendoj se mund ta ketë pasur qëllim në vetvete në raport me letërsinë e tij dhe me atë që personi do të dojë të japi për publikun. Po, dakor, pra tash pra nga ato qëllime që një shkrimtar i të gjitha kohërave mund t'i ketë në fundit. Sigurisht, sepse të tërë ne mendojmë që ajo gjë që bëjmë ne, unë domethënë ato tre gjëra që mund të kem shkruar dhe unë në adoleshencën time, siç kemi shkruar besoj një pjesë e madhe e jona që domethënë kemi pasur pak një lidhje me babain tuaj. Të vogël fare, por që e kam lënë me kohë dhe në këtë sens të gjithë duam mendojmë se ajo që do bëjmë ne do jetë ajo gjëja që do ndryshojë botën. Po unë nuk mendoj që, domethënë, babi kishte talentin të jashtëzakonshëm, sepse në momentin që unë e rilexoj me syj shumë kritik, unë jam kritike shumë e madhe e letërsisë së tij ndër të tjera, po që e lexoj me një sy jashtëzakonisht shumë kritik dhe sa herë që e lexoj shikoj nuanca, doza, ngjarje, fenomene që vërtet vetëm një njerëz i cili nuk mund të nxjerrë një gjë nga dora kot, vetëm për ta nxjerrë, vetëm një njerëz i cili do të tregojë në çdo detaj, në çdo gërm, kujdesin e jashtëzakonshëm për krijimin e tij, vetëm një njerëz i tillë mund t'i ketë. Kështu që ai mendoi që kryesisht ai ka pasur një talent jashtëzakonshëm, dhe vetëm një njerëz që ka një talent jashtëzakonshëm në atë gjën e tij që bën, vetëm ai mund të arrijë që të jap në atë moshë, duhet ta mendoj, e them gjithmonë, në atë moshë që ai ishte, të bëjë një roman me një strukturë të tillë, me një mori të tillë personazhesh dhe me të tillë botë shpirtërore të personazheve. Sepse kjo më ka bërë më tepër të habitem. Bota shpirtërore e personazheve që ai që në moshën 32 vjeçare kanë zier, më fal, 30 vjeçare se 32 ishte kur ai ndroi jetë, që në atë kohë ai ka parë anët e atyre personazheve që një njerëz i zakonshëm sot, edhe sot mbas kaq vitesh, nuk ka për ti, as ka për ti bërë fare përshtypje. Mm-hmm. Dhe ka element të romanit, ne mund të diskutojmë pastaj se sigurisht edhe jam e bindur që edhe ty do të kenë bërë përshtypje, që ai realisht tregon se si të themi në rastin kur bardha merr atë hun dhe i thot mos guxo të më afrohesh Bendos, gjithçka ajo donte ishte që ai të afrohej. Mm-hmm, mm-hmm. Po mendoj kjo është sa jashtë të kohës është kjo. Do me thonë, kur unë e kam rilexuar tani përpara edhe një herë përpara se të vija tek ju, kur e kam rilexuar thash sa jashtë kohës është kjo, por sa njohës i mirë i asaj psikologjie ka qenë ai që nat ka. Psikologjisë së njeriu të gjitha kohërave të fundit. Po. Përpara se të hym në hollësi të ngjarjeve, të personazheve, më lejoni që t'ju bëj një përmbledhje shumë të shkurtër të subjektit teleshikuesve. Të dashur miq, Nomeja e largët në fakt është një libër që nuk është e thjeshtë, të rrëfehet për shkak të strukturës apo kompozicionit që ai ka të sofistikuar. Gjithsesi, në qendër të librit, pra në boshtë, qëndron Bendoja, e tham, është një personazh shumë interesant në pamjet e parë, duket krejt i zakonshëm, krejt si gjithë të tjerët, por ka një problem shumë madh. Është i ka kaluar 40 tashmë, është rreth 48 vjeç dhe nuk është martuar. Është gjëja që kërkon më shumë në jetë, të ketë një grua, të martohet, të trashëgohet, të siguroj vazhdimsinë e tij. Troket në dyert e fshatarëve për të kërkuar nuset bashkëfshatarëve të tij me cilët jeton prej vitesh, por ata e refuzojnë madje më shumë se kaq, e përzën. Cila është arsyeja? Sa për fillim duhet të them që Bendoja është një i huaj, por nuk është zbuluar
tërsish misteri. Bendoja, thash, që ndronë në bosh të librit, është situar skeleti i cili mbushet me mishë dhe me gjak nga shumë personajet të tjerë dhe nga shumë historit të tjera. Libri i tëri një mozaik që duhet ledzuar për të kuptuar mëtej. Me gjitha të letë qëndrojmë pak të Bendoja, zonja Balanca, dua të më rëfeni, për aqë sa ju dini, ku e ka gjithë këtë personaj? Letërsi në Shqipe në fakt të huajt janë të pranishëm, nuk është sa nuk janë, i gjejmë tek tuk. Por kritë ndryshe, kjo personaj i parë në këtë kënd është original, është unik. Personajji është të rësisht i ti. Do me thënë është një personaj që unë mendoj që aje ka krijuar për shkak të asaj që aje ka dashur të përqojt, i desë ti të përgjishme që duhet që aje ka dashur të përqojt, të këti faktit të shqiptarve dhe të huajve, të njerëzve të cilat janë të huaj, me gjithë se jetojnë midis nesh. Si personaj, aji nuk është personaj real, është të rësisht i fiksionit, dhe ama si imaj, ka pasur një person në Malsin e Leklit, në të cilin edhe janë, dhe me thëmë, është vëndit të cilin aji ka eksploruar për të të ku e ka vendosur, pavarësisht se me emrat të tjerë, ku e ka vendosur romanin, dhe ka qenë një personaj përsa i përket pamjes i ka pasur karakteristika të tila, ashtu si që edhe më thonë. Por, unë mendoj se për te i realitetit, do me thëmë faktit të realitetit, unë mendoj se ideja e këti personajji ka ardhur si një ide në gjukimin tim, tani që unë e mendoj këtë gjë, ka ardhur si një ide e një vazhdimësie të gjatë të këture problemeve që ne kemi pasur me fqinjët. Nuk duhet të harëm dhe nuk duhet ngellur pa e përmëndur që në familjen tonë, neve jemi një familje e shpërngullur, pikërish për shkak të fqinjëve të cilët në një moment të caktuar historik dhe pikërish në vitin 1914, kanë sulmuar pjesën ndryshme të vëndit. Ne kemi, do me thënë, janë shkëmbullur të parë tanë, stërgjushin dhe gjushi i timetit, me cilën a i ka jetuar dhe nga i cili ka marë një pjesë të madhe të dituris, ashtu si që nga i mgjush, kanë që në dibër të madhe dhe janë shpërngullur nga dibëra e madhe, në mënyrë kretësisht të fshet, duke u veshur si gra, me feregje, kanë ikur nga dibëra e madhe, dhe janë larguar, kanë emigruar, kanë vajtur në Stambol, dhe dherë në vitin 1924, kanë jetuar në Stambol. Më pas, janë këthyër në Shqipëri, sepse doni të këtheshe në trojet e tyre. Dhe prandaj them që kjo besoj do jetë një nga gjërat e cila është trajtuar, është treguar në shtëpi edhe të kundë. Dëmëse neve gjithmonë kemi pasur në familjen tonë tregimet për Dibrën që ishte qyteti që ato e tregoni se gjënë më të bukur të botës, familjen time, vëndin ku ishte lindur i mgjysh, sepse gjyshja kishte lindur në Stambol, në basi së gjyshja kishte vajtur, si që edhe u athash atje, dhe për gjdo detaj të ati vëndi dhe për faktin e keq që na kishte ndodhur, që neve, në atë koma lazezët dhe sërbët, i kishin detyruar burrat e gjithë shatit që të largoheshin dhe të ikni, sepse për ndryshe do t'i vrisnin. Dhe këto historit të cila të regohen në këto, që do kush të regohen një historit të ti në roman, besoj se janë të tëra historit të cila i kanë qënë në mëndjen e timeti, si histori jo vetëm të zonës së jugut, si historit të gjithë mbarë komtare, të gjithë vëndit, pikërish për ato zonat në cilat kanë pasur të themi konflikte teritoriale. E kjo memorje e cila ka qënë e bruajtur, mendoj, kjo pjesë cila ka qënë e bruajtur dhe ka qënë në vazhdimësi do ta këtë shqetsuar të matë për të treguar dhe për të nëzirë pikërish të personajin, qëfar do kishtë ndodhur dhe si do kishim siel ne, me këtë njëriju në huaj, i cili kishte bërë kaq të themi, ose mund të kishte bërë, apo do duhet të kishte bërë, ose të kishte qënë pjesë e një grupi, cili do duhet kishte bërë të tila masakra, apo do duhet na kishte lënë të tila probleme në momentet të caktura, në kohore. E them këtë në kuptimin që jo si qëndrim për efekt të themi si një qëndrim supernacionalist apo ultranacionalist, sepse pikërisht fakti që kjo njeriu pa memori ishte bërë pjesë e fshatit gjithsesi, pavarësisht se fshati kishte një lloj të themi mos qasje me të në të tëra, në shtrejtën e gjashtë gjithë gra. Shtrejtën e njëkosisht e kishe planuar, po dhe nuk e kishe planuar, pra mbante afer, po. Nuk e planuar, sepse është ajo gjëa që ti e ke nën lëkurë, e cila nuk të lë që ta ndjesh, ta bësh tërësisht tëndin këtë person. Pse? Pikërish përshka këtë këtyre ngjarjeve të cilat kanë kishin ndodhur. Dhe mendimi im është se kjo ka qënë një, është e tërë edhe në një kontekst balkanik. Pra pikërish në këtë vënd, i cili
si që jemi në shqiptarët, mendojnë se kanë të u ka ardhur e keqja nga grekët, nga serbët dhe nga malazezët. Sigurisht malazezët mendojnë se u ka ardhur e keqja nga shqiptarët. Pa kjo është një situatë të cilën neve duhet ta, domethënë, e vendosim në kontekstin ballkanik, por në rastin konkret sigurisht duke qenë shqiptar, duke qenë nga një trev e cila e ka vuajtur realisht në vetë parë këtë gjë, unë mendoj se e ka intriguar timat dhe e ka bërë të krijojë këtë personazh për të treguar pikërisht atë idenë e tij që njeriu tek e fundit në jetën e përditshme mund të sillet jashtëzakonisht shumë mirë apo mund të jetojë jetën e përditshme për ajo që ka prej ardhen, ajo që i ka ndodhur. Memoria është aty brenda e të gjithmonë i del personazhit. Ngjarjet janë vendosur në një vend të caktuar, janë në dy fshatrat jugut, Lekas dhe Ujas. Në fakt, në Lugë dhe në Ujas. Në Lugë dhe në Ujas. Po, janë fiksion. Do me thënë, vëndi është komunë. Pra, emrat janë trilluar dhe vëndi është trilluar gjithashtu? Jo. Për shumë shkallat humbërve, eksiston? Jo. Nuk eksiston. Ajo është një, ajo shkallat humbërve nuk eksiston. Pak të unë nga të pyetur, atë kam këtë se sigurisht, por që kam pyetur, të themi, shkaku për të cilin, se një nga gjërat që ai ka pasur shumë pasioni matë, ka qënë pikërisht të uthtoj në të gjithë Shqipërinë. Do me thënë, ka uthtuar dhe ka njojtur vëndin. Dhe në Mozovë, ka bërë dhe reportaje? Po, pa fund, edhe për shkak të profesionit të ti, sepse ai ka qënë gazetar dhe ka uthtuar jashtëzakonisht, dhe ka reportaje të jashtëzakonshme. Por, i pëlqen të jashtëzakonisht që të ustonte, si që dhe thashtë, në atë kohë vetëm brënda Shqipëris mund të ustonin, dhe e ka eksploruar pëthuaj se të gjithë Shqipërin, me shumë pak, në Leskovik nuk ishte qënë dhe nuk e didiku tjetër, si që më thonë mua sot, dhe ka për leje krimtarie, gjatë kohë se leje së krimtaris, ka vajtur edhe në këtë malsin e Leklit, që është në Tepelen, dhe për faktin se një nga shokët e ti të ngusht, që unë edhe e thash, Pandeliko, që ishte nga jo zonë, dhe kanë vajtur të dy për ta parë dhe për tjetuar. Dhe pikërisht për bërën e librit masi është këtyrë, sepse njëherë romani ka qënë një novel, është botuar njëherë si novel, dhe më pas e ka rimarë dhe ka përpunuar dhe është bërë roman. Dhe aji realisht ka jetuar atje, ka vajtur tre herë dhe ka jetuar edhe tre muaj, ka ndenjur tre muaj pikërisht në ato fshatra për ta sjellë të gjallë situatën, vendbanimin, ngjarjet, personazhet edhe të gjithë, të themi ndërveprimin midis atyre dy fshatrave. Më vjen në mendje një shkrimtar, emri i cili nuk po më kujtohet tani, që thoshte shkruaj vetëm për gjërat që njeh dhe në mos nuk i njeh shkrimtari duhet të njihet me situatat, me personazhet, me vendet, me terrenet. Mira Meksi për shembull i ka shëtitur vendet në cilat ka vendosur romanin e saj Mallkimi për pritëreshat e Lirisë. Me sa duket Faik Ballanca bënte të njëjtën gjë, i njihte mirë terrenet për cilat do shkruante, ku do vendoste ngjarjet dhe personazhet e veta. Besoj sigurisht, do me thënë, duhet ta njohësh atë për të cilën, do me thënë, ta njohësh, a duke që e një në detaj. Ajo që më bën përshtypje është, për të qëndruar sërish të vërtetësia, është fakti që është gjuha e librit, gjuha e përdorur, fjalë, terminologji, mënyrë të komunikuari, ti ndihesh, lezusi ndihet, sikur është vërtet, me disë fshatarve të një zonë të jugut. Dhe më bën përshtypje këtë fakt, sepse duke pasur parasysh që shkrimtari, në fakt, ka lidhur në Tiranë, origjina është nga Dibra, nuk ka lidhje, pra do thot që është përfshirë, thellësisht me... Zhytja në realitetin që ai do të tregonte dhe do të trajtonte është një nga, besoj, një nga elementët e një romanceri të vërtet. Pra në qoftë se, dhe sigurisht aty ka element fiksioni, por të tëra duhen veshur me një element të vërtetë, sepse ai nuk është roman fantastik ose shkencor, është një roman realist në fund të ditës. Dhe në për efekt të këtij karakteri, është ka vajtur dhe ka jetuar realisht, ka jetuar, i ka ndjer, ka fjetur me ato sharqet, ka vajtur në stan, i ka këtë qenin e madh të stanit, un kam dhe një fotografi që domethënë donte ta prekte, ta shikonte, ta shikonte ndjesinë, çfarë ndjesie ka, sepse në qoftë se, pavarësisht se të them përjetimi apo emocionin që ndjen shkrimtari për një ngjarje që secilit mund t'i duket një ngjarje shumë e thjeshtë apo një gjë sikur kalon pa lënë gjurmë, jo, tek ata njerëz që janë shkrimtar, kanë talentin, kanë ndjeshmëri tjetër, sigurisht që lën një tjetër impresion. Dhe këto impresione ai ka ditur për
në përmjet talentit të ti, ti nxjerr aq bukur në libër dhe aq vërtet as në libër. Dhe për efektin e këtij fakti të një unioni midis jugut edhe veriut, pra nuk ka qenë gjithmonë një njerëz i cili ka besuar, nuk ka besuar në dasit midis jugut edhe veriut, dhe ndoshta për këtë arsye, për të treguar edhe aftësinë, gjenialitetin e tij, po edhe për efekt për të besuar se midis jugut dhe veriut nuk duhet kishte ndasi të mëdha, ai një verior e ka krijuar të tër librin në jug. Dhe veç të tjera, po ta shikoni ka ato elementët që vinë dhe njerëzit nga veriu për të marrë atë kopen dhe të tjerë që tregojnë ose bashkimin, po ka histori të cilat ai ka dhe histori në veri, më thënë ka histori mbarkombëtare, ndërkohë pikërisht për të sjellë dhe për të treguar që të ke fundit mbi çdo gjata kanë qenë shqiptar edhe në atë. Jam kurioztare të di se si procedonte Fai Balanca për e ka fjalën për kohën para përgatitore. Mbante shënime, a keni ju në shtëpi shënime me përshkrime vendesh apo personazhesh apo ngjarje që ai mund të ketë jetuar dhe më pas i ka përshkruar në libra? Atëre, mua më thonë që i madh ka pasur një memorie të jashtëzakonshme. Mm-hmm. Në fakt edhe unë e besoj sepse edhe gjysh ka pasur një memorie të jashtëzakonshme. Një njeri me një, do të thonë, me sa duket e ka pasur të trashëguar këtë nga i mëgjysh. Dhe më thonë që për te i faktit, se sigurisht gjërat parëndësishme nuk i mban mend njeriu, për te i faktit që her pas here sa dëgjonte një fjalë të veçantë, që mtonte etimologjinë e fjalës, dëgjonte një fjalë të veçantë, një emër interesant, ato i kujtë, do me thë mundohet që t'i shënonte. Për pos këti fakti, veprat e ti a i kishte në kokë. Mm-hmm. Do me thë gjithë tematikën, si do t'ishte në gjarja, skenarin të themi, apo atë plot, më vjen në gjutu huaj fjala, cili do t'ishte realisht tema që a i do trajtonte, dhe si do t'ishin në fenomeni i tregimeve, a i kishte të tërë në kokë, e shkruante, dhe pastaj shkonte dhe ja tregonte atyre personave që ai do donte që t'ia tregonte për të marrë atë impresionin e parë. Uhum, uhum. Dhe në fakt përpara disa ditësh edhe na cilera një tjetër mik shumë i ngushtë i Timeti, më thoi, domethënë më thoshte pikërisht këtë, që Faiku sigurisht nuk ishte një njerëz që domethënë të mos ishte i hapur dhe ja donte t'ia, domethënë i shkëmbenin atë kohë, ishte si të themi pjesë e trendit, të shkëmbenin letërsi, gjërat që bënin, sepse ishin shumë njerëz më të hapur, mendoj, dhe kishin një jetë, domethënë nuk ishte ky frenetizmi i jetës së sotme. Në atë kohë më tregonin që domethënë ai të tërva ja jepte për t'ia lexuar ato tregimet e tija. Përpara botimit. Përpara botimit. Sigurisht, pastaj domethënë përpara botimit, por që kishte 3-4 vetë të cilët ai besonte realisht, me të cilët komunikonte dhe që besonte dhe që u jepte çdo gjë që domethënë i mirpriste të themi edhe komentet e tij. Dhe shihen këta. Po njëri ka qenë Xhaxhinasi, kuptohet, mami gjithashtu, po ishte edhe Pandi, ka pasur shumë i si dhe me Vath Koreshin, me cilin do me thënë komunikonte edhe me të, edhe Vathi më ka thënë në kohën, më thënë kura ishte i gjallë, pikërish këtë gjë, do me thënë këtë element, që nuk ishte një njërë që donë të mburre, apo të thoshte ja mund me gjithë se gjdo kusht tjetër në moshën e ti, me talentin e ti, me atë që ka kishtë arritur, do të lëriste gjithë ditën, që ja mund dhe nuk është njëri tjetër, por është, ishte një njëri cili me përullësi mundohej dhe ti paraqiste ato gjëra që ai kishte bërë dhe ato vepra që ai kishte bërë koshient. Mm-hmm. Jam shumë e bindur që koshient, sepse sa do tregohet njeriu modest, një njeri me të tillë talent, me të tillë zgjuarsi e kupton që vepra e tij ishte, domethënë, ndryshe nga koha. Le të mos kalojmë, mos largohemi shumë në mes largë, sepse dua edhe pak të qëndrojmë. Do flasim për një karakteristikë të librit, për një tipar të theksuar në këtë libër, që e kanë fjalën këtë rast për fjalorin, për leksikun. I mësuar në fakt të themi leksiku i pasur i gjegnishtes, në fakt është i pasur, por neve e kemi lakuar shumë këtë kohë për shkak të faktit që ishte në një farë mënyrë si i anatemuar, si i shpërfillur, si i lënë mënjan. Në këtë moment është rasti për të folur për pasurinë e toskrishtes, të cilën në fakt nuk është se e kemi vënë në dyshim ndonjëherë, por në këtë rast është i ndjeshëm prania e një leksiku shumë pasur. Janë fjalë që përdoren në jug, madje fjalë të cilat në fjalorin e sotëm të Shqipës unë nuk i kam gjetur, deri tek nomeja, pra fjala e përdoren në titull, nuk gjendet në fjalor. Dhe po përfuqëroja që Faik Balanca duhet këtë pasur fjalorin e tij, të ndërtuar diku në ndonjë sirtar, domethënë vetjak, nuk e di.
Unë nuk di ç'të them për këtë, sepse kjo është një nga ato gjërat të cilat unë nuk edhe nuk e kam jetuar, siç e thuat, edhe ta thash, nuk e kam jetuar atë kohë. Por i matë bante shënime në mënyrë dashdushme, sa që shkonte për reportaje, dhe mendoj që një pjesë njërë të këture fjalve, a i duhet i këtë mbajtur shënim, dhe me thënë i ka gjetur, i janë dukur interesante, i ka bërë pjesë të fjalorit të ti, dhe për shkak të faktit se kishte një gjuhë të jashtë zakonshme, një të folur të jashtë zakonshme, dhe një leksik të jashtë zakonshme, mendoj që, dhe me thënë, i ka bërë pjesë për të treguar pikërisht edhe larmin e gjuhës, edhe zotrimin, edhe mënyrën se si realisht shkrimtarët duan të tregojnë mjeshtrinë e tyre. Kështu që besoj se një pjesë e madhe e këtyre fjalëve ai e ka gjendur atje në vendin në të cilin ai, domethënë, ka vajtur për të bërë lejen e tij të krimtarisë, dhe një pjesë e mirë e ka qëmtuar edhe nëpërmjet leximeve të tija, kështu që besoj se i ka përzgjedhur pikërisht për ta çuar në kohë dhe në vend edhe lexuesin dhe për të treguar që jemi këtu, pikërisht këtu, dhe këto janë termat edhe fjalët. Dhe sigurisht që një gjë që nomeja është një fjalë e cila është stan apo vend banim apo një vend, do me thënë rastin konkret është nomeja e largët, dhe ati ka qenë një zakoni shumë interesante dhe vërtet një emër i cilin do të mbetet në kujtes, në mëndjen time, pikërish për këtë shkak, për faktin se ka qenë shumë i veçantë në lojnë e ti. Ashtu si kurse edhe shumë fjallë të tjera? Po, shumë fjallë, edhe në fakt, edhe unë, dhe atë po mendoj që nëse unë do të bëjmë përsëri disa kopje të tjera të librit në ribotim, do të vëmë ca më shumë shënime për këtë të redaktorit në rastin konkret, pikërisht për këto fjalë, sepse jo domosdoshmërisht njerëzit i njohin dhe nuk të thuash do të ishte mirë që edhe ti njihni një pjesë të fjalëve që janë në roman edhe që janë vërtet ose për shkakun fjala fracil, domethënë unë rritë çfarë është kjo, çfarë është? Është gjithë fjalore, është në fjalor, është pyll me frashër, domethënë është një lloj, domethënë lloji i pyllit në atë zonë që ata i thon kështu për efekt të drurit, po që domethënë realisht janë terma dhe goxha të tjera që dhe unë nxora dhe i mbajta shënim pikërisht për këtë që të pyesja, të hulumtoja dhe vetë, edhe në këtë mënyrë është vërtet shumë intriguese edhe mbas kaq kohësh edhe për njerëz të lexuar, siç jeni ju. Është jo realist. Është në fakt pasuria e jashtëzakonshme e fjalorit, dhe sidomos nganjëherë nxjerrja e fjalëve të vjetra nga arkivat ose hulumtimi ose qëmtimi i fjalëve që përdoren në zonat largëta, është karakteristike e shkrimtarëve shumë mirë, digjitos. Shkrimtarëve elegant, atyre që kërkojnë nga veti, ashtu siç edhe juve thatë, se po të shikosh gjuha e romanit të Mirna Meksit, nuk është për çdo kënd, po është gjuha më e mrekullueshme në të cilën unë prej vitesh nuk isha gjendur ndonjëherë e futur aq shumë në gjuhë. Dhe këtë i kam thënë mirës pasi kam lexuar roman, i kam thënë u ndjeva e zhytur në gjuhë. Të kalojmë tek Faji Balanca. Po. Tek qëllimi, tek boshti i emisionit tonë. Në momentin që libri ju refuzua, pra ju refuzua botimi në mes largët, çfarë ndikimi pati kjo tek autori, si e përjetoi ai këtë moment? Të mos harojmë që ishte një kohë jo shumë e thjeshtë për njerëz të letrave, për njerëz të kulturës së Shqipërisë, ishte më njëherë mbas plenumit 4, dhe në mos gaboj, Faji Balancën donin ta transferonin në Kruj. Sigurisht që periudha ka qenë një periudhë shumë e vështirë. Ka qenë periudhë e vështirë jo vetëm për Timat, ka qenë e vështirë për një numër të madh autorësh. Sigurisht sa më elegant, sa më interesant, sa më me talent të ishes, aq më shumë do të sulmoheshe, sepse pa diskutim ata që ishin parëndësishëm, nuk kërkush nuk i sulmonte. Kjo ndodh në gjithë kohrat. Por gjithsesi mendoj se për shkak të faktit se Imat në asnjë pjesë letërsisë tij nuk kishte pikërisht të njeriu revolucionar apo nuk kishte një shkrimtar me karakteristika të kësuar të realizmit socialist, edhe në pjesën e tregimeve të tij, ai nuk ishte një nga ata shkrimtarët shërbëtor të regjimit, kështu që sigurisht ishte edhe më thjesht për ta, të themi, për ta vënë në pozitë të vështirë, sepse nuk është se ka patur ndonjë ngjarje të theksuar, të themi negative të atyre kohëve, sepse në atë kohë të transferonin në Kruj, nuk ishte ndonjë gjë shumë e keqe, Kruja ishte shumë afër, nuk është se në fund të ditës ishte, por më tepër se sa fakti, dhe për më tepër, Imat nuk ka qenë një njeri që donte ta shikonte veten si privilegjuar. Ai, nga sa më tregojnë të tërë, donte të tregonte që ai ishte, siç ishte shkrimtar, ishte edhe njeriu që mund punonte, ishte edhe njeriu që mund të bënte punë të cilat
nuk ishin punë për sërën e shkrimtarve, ishte një njëri që shkrihej me popullin dhe me njerëzit e thjeshtë, që nuk të kushte. Dhe për këtë punët, jo për sërën e shkrimtarve, e ndimoj shkrimtarin për letërsin e vetë, janë lënda e parë situash. Po, duat të them që nuk ka që një njëri i cili, edhe për shkak të edukatës familjare, nuk ka që një njëri i cili të përdrithë e busët për shkak se duhet të përvishte mëngët edhe të punonte të bënte një punë e cila. Ai nuk vajti në kruj. Dhe arsyeja edhe këtu duat të them që pavarësisht faktit se ai nuk ka qenë absolutisht një njeri i cili i fshihej punës. Absolutisht, ne në familjen tonë kemi një edukat dhe ka pasur edhe më tepër në atë kohë më, një edukat që puna është nderë çfarëdo lloj pune për të bërë dhe të gjithë do ta bëjmë atë punën që nga fillimi dhe deri në fund. Ajo për të cilën ai mendoi, ju duk një padrejtësi shumë e madhe ishte fakti se pse po e çonin në kruj. Apo se pse po i thoshin, një gjë tjetër i thoshin dhe një tjetër bënin. Sepse fakti që ata donin ta hiqnin që andej, sepse nuk donin që të kishin një kritik. Konsideroi si një dënim. Po sigurisht, pra çështja ishte që aty nuk i pëlqej, dhe kjo është një, unë mendoj që në atë kohë dhe nga diskutimet që kanë bërë me të gjithë shokët dhe miqt, aty nuk i pëlqenin njerëzit e pavërtet. Njerëzit të cilët një gjë tjetër thon para syve dhe një gjë tjetër mbojnë brapa krave, këto lloj njerëzish ai nuk i duronte dot. Dhe është nga të paktët njerëz që ka pasur kurajon që të ngrihet dhe të thot mendimin e ti ashtu se që ka pasur në përmbledhjet e lidhjes shkrimtarve. Dhe kuptohet që mendoj kjo ka qenë ajo që atë ka vrarë më tepër. Do me thënë ka vrarë më tepër pikërish këj fakt, sepse padrejtësia ishte një gjë e cila po mbi pizotronte ndaj drejtësisë. Dhe kjo është ajo, mendoj unë në mendjen time, kjo është ajo që ka bërë atë të shqetësohet shumë. Karakteristike gjitha kohëve në fakt, sepse nuk ka një kohë të tillë ku drejtësia është ajo që mbretëron. Është shumë e vërtetë. Dhe unë mendoj pikërisht këtë gjë, shumë e vërtetë, pavarësisht se në nivele të tjera, sepse kuptohet që në botën e sotme neve nuk na lën të punojmë, të themi apo na gjuajnë me gur se jemi më të zotët apo kemi arritur diçka e të tjerë, por zotësia jonë në fund të ditës ne ja dalim vetë me zotësin tonë, sepse ky lloj sistemi është i tillë që mua nuk më duhet të kem një punë të nga shteti. Nëse ama në atë kohë nuk mund bëja asgjë tjetër përveç se punës dhe nga shteti. Po, pra ndaj është diferencë e madhe. Linda, kemi dhe shumë pak kohë dhe do doja që ti themi dhe disa gjëra që mendoj që janë me interes për figurën e shkrimtarit Faik Balanca. Shkrimtar, themi, gjithmonë. Në fakt, ai ka qenë gazetar, ai ka shkruar shumë në për gazeta dhe shmarrë dhe më përkthime gjithashtu. Për mbledhja dhe çfarë mund të themi në lidhje me gazetarin dhe përkthysin Faik Balanca? Ai ka qenë një vëzhgues shumë i holl dhe kuptohet që ai ka punuar si gazetar dhe kryesisht ka bërë reportazhe, qoftë në gazetën Drita, qoftë në gazetën Rinia, ka bërë, domethënë ka shkruar shumë, ka prerë gjithë vendin, ka shkruar shumë dhe ne kemi një listë shumë të gjatë të pikërisht të këtyre reportazheve që ai ka bërë nga të gjitha cepat e vendit dhe të tëra për hir të së vërtetës kanë atë karakteristikën, kanë atë veçantinë e tij që pikërisht ishte ky talenti i njeriu për të parë të jashtëzakonshme dhe në mes të zakonshëm për të kapur gjë nga një këndvështrim tjetër që e kanë vetëm njerëzit e talentuar. Do me thënë, është në çdo fushë të jetës, e njëjta sken, për një njeri që ka një talent caktuar, mund të thotë shumë më tepër se sa për një njeri i cili atë talent nuk e ka, apo që e ka në një mas më të vogël. Kështu që ai ka lënë një numër shumë të madh reportazhe, të cilat neve i kemi të evidentuara, kuptohet që retorsia e tij ishte ajo që ai donte të bënte dhe ishte pjesa e tij më e mirë, por dhe ka përkthyer në mënyrë shumë cilësore, pikërisht për shkak se kishte duke e pasur mjeshtrinë e penës, sigurisht që një shkrimtar i mirë është edhe është më lehtësisht përkthyes si mirë se sa e kundërta dhe ka qenë njohës i jashtëzakonshëm i gjuhë njëri shumë didaktik për efekt të mësimit të gjuhëve të huaja dhe ne kemi pasur, do të thonë ai ka përkthyer. Dhe memoria e ndihmon shumë njëri që kërkon sa i gjetur. Po, por dhe ndërkohë ai ka përkthyer Hanin Bëll, domethënë në kohën në të cilën ai ka jetuar, një nga shkrimtarët më modern të kohës, ishte ai. Pra ka qenë gjithmonë ka pasur dhe ka botuar edhe një shkrimtar kinez shumë modern të kohës, e ka përkthyer jo nga kinezja kuptohet, por që domethënë ka qenë një njerëz i cili gjente pikërisht këto nuancat, sepse këto nuk është se ai thë dikush, ai zgjidhte letërsinë dhe prezantonte si përkthim, ka qenë gjithmonë për efektin e gjetjes së gjërave moderne, interesante, për t'ia dhënë edhe lexuesit përveç gjithë klasikëve që në atë kohë ishin më të. Dy gjëra dua t'ju pyes tani në një ditë në kohë, në lidhje me fillimet e hershme të shkrimtar, shkrimet e para, shënimet e para, leximet e hershme që besoj janë kujtime që duhet të keni marrë nga gjyshrit dhe në lidhje me procesin ose manitë e shkrimtarit,
çfarë ndodhte në momentin që ai kishte diçka në dorë ose ishte ose mbarse me një ide që besoj se do të jenë kujtime nga mamaja juaj. Atëre, ne kemi jetuar të gjithë në një shtëpi shumë të madhe, domethënë në shtëpinë e gjysh gjyshëve nga babi dhe ajo ka qenë një shtëpi kaq e madhe dhe me kaq plot dhe kaq shumë njerëz në mënyrë të vazhdueshme, për shkak të traditës familjare që unë u thash më parë. Dhe i mat kishte dhomën e tij, e cila ka qenë dhoma ime, studion. Po, kishte domethënë një studio përveç dhomës së tij të fjetjes, kishte studion e tij të punës, kishte librat e tij në cilat ai lexonte, shkruante dhe të themi nuk ngacmohej nga gjithë këto njerëz që hynin dhe dilnin në shtëpinë tonë që ishin pa fund. Kuqë në këto kushte ajo që bënte ishte që mbyllte gjithandej, domethënë e kishte bërë me letër të zezë, se nuk e kishim grilat siç janë sot, me letër të zezë gjithandej dritaret, përveç perdeve pikërisht mos kishte fare, të mos kishte dritë dhe të lexonte vetëm nëpërmjet dritës elektrike dhe të mos e shikonin të mos bezdiste të tjerë të vinte edhe nga një copë këshu leck poshtë dhe që kur ishte i vogël, që të mos i vinin prindër të thoshin qarë bona koma që le zonë, ora ka që s'ke fikur dritën, a je vinte këtë të zezën që të mos duke kur vinin prindrit lartë për të fjetur. Do me thënë ka qënë, për ndërko ka qënë edhe një tipë vë gogja, të themi qamarok, apo i hedhur, sepse ka dashur ti prek të vetë të tëra fushat e jetës. Nuk ka qenë një peshkop, do me thënë, ajo që e karakterizojnë në gjitha rastet, që ka qenë njëri me një inteligencë dhe zgjuarësi të jashtëzakonshme, dhe pak tip rebel, përsa e përket temi pedagogëve, ka pasur gjithmonë konflikt, do me thënë, probleme me pedagogët në shkollë, sepse ishte i aftë që të thoshte që ti e ke gabim se kjo s'është kështu dhe nuk është e vërtet, po mendoj në atë kohë, do me e kishte të themi, përveç zgjuarësis apo njohurisë të themi, se më të e bërë se zgjuarësi është njohuri që aje kishte në atë fushë dhe një profesor mund mos e kishte, aje kishte dhe guximin t'ja thoshte që kjo profesor nuk është kështu, por është kështu, për efekt të gjërave që aje dinte. Dhe këto copëza kujtimesh më kanë ardhur në mënyrë të vazhdueshme nga gjithë shokët, miqtë, sigurisht edhe nga gjyshrit e mi për efekt të rinisë të ti të hershme. Ndërsa, për qështjen e momentit të kryimit, unë nuk di të them, pa i ka qënë gjithmonë midis letrash. Do me thë, ka qënë gjithmonë duke shkruar, ne unë kam në familjen time, në shpintime, kam dhe makinën e ti të shkrimit, që për kohën ka qënë një makinë Olivetti shumë elegante, me një këshu... Shkruan dhe direkt në makinë shkrimi, nuk shkruan dhe do shkrimi, nuk shkruan dhe me dorë. Atër, ka pasur përve që ka pasur me dorë, ka pasur po që shkruan dhe drejt për zetit dhe me makinë shkrimi, këshu që kanë qënë gjajt e reja të kohës. Ka dhe do shkrimet të cilat të bënte me dorë, me një shkrim shumë të bukur, linear, pa korrigjime, do me thënë, sepse si që dhe e thash, edhe ma kanë treguar, dhe me thonë, aji e kishte gjithçka në kokë. Pra e kishtë të kryuar, të materializuar në kokë në gjarjen edhe të regjimin. Së do mos të regjimet e shkurta janë më të thjeshta. Për botimet kohët e fundit jeni kujdesur ju, ndërkash kene siel, e kene siel bëbajnë tuaj në përmjet dy librave dritanik, nga e fundet e Marko Boçarit, që ka pasur dy botime, pas viteve 90, dhe të regjimin, përmjet e me të regjimin Bama Pallon Qun. Tani ishte momenti i romanit. Si pikërish tani romanit? Po, në fakt, ne unisëm për shkak të faktit se në dhjetor, po të ishte gjatë babaj do të bëjë 70 vjeqë. Dhe për shkak të 70 vjetorit të lindjes, me nduam se ishte një homazh për të, për punën e ti, sepse në fakt, në fund të ditës, njerëzit sigurisht e ka në zemër njeriu në tyre dhe asgjë nuk e risjen në jetë, po puna e ti që është shumë rëndësishme dhe shkrimtaria, aq më tepër që do të ishte, menduam në atë kohë, do me thënë kur e morëm të vendim, menduam që nuk ka gjë më të mirë për se të linë autor se sa të rilexohet, dhe si kur ta lexojnë 10, 15 dhe 30 veta më tepër, në një distancë dhe tilë kohore, po ta lexojnë prap do të ishte shumë mirë, sepse pikërisht shkrimtari këtë do të lexohet nga sa më shumë persona që më tepër në kohë të ndryshme. Pra ka kaluar një periudhë shumë e gjatë kohë, që nga momenti kur është shkruar ky roman, dhe tonë të një gjukimin tim, ishte shumë pozitive të kishim një impuls të ri, pikërisht për të hapur dhe njerë diskutimin për romanin, i cili realisht në letërsin Shqipe është një romani e zakonisht i mirë. Dhe tashmë romani është varianti që autori ka shkruar, dhe jo varianti është botuar me ndryshimet në 89. Po, në fakt, ja unë edhe kam sjellë dhe për kuriozitet, në një libër që në të cilin është bërë një punë pikërisht tregohet pjesë. Po, ky është botimi i 89-s. Po, ky është një
kopje e botimit të 89-s dhe në këtë libër pikërisht për të treguar për kushtimin e jashtëzakonshëm të mikut të tij Pandeli Koçi, ai ka marrë dhe ka bërë korrigjimin me versionin në originalin. Ballafaqimin në originalin që babi kishte çuar dhe e ka i ka shtuar të tëra pjesët të cilat ishin hequr në botimin e 89-s, edhe të tjera, pra paragraf dhe pjesë të tëra që ishin hequr në atë kohë nga redaksia, kështu që ky botim është një kopje interesante që duhet ruajtur me gjithë. Po. Zonja Balanca, faleminderit që ishit në bibliotekë. Ju falenderoj unë shumë. Të dashur miq, faleminderit dhe ju që na ndoqët në këtë bisedë me Erinda Balancën, vajzën e shkrimtarit Faik Balanca, i cili është rishfaqur në tregun e librit me romanin e tij të parë dhe të vetëm Nomea e Largët. Ju falenderoj edhe një herë dhe ju kujtoj takimin pasardhës të premte në ardhshme. Deri atëherë, përpafshim.